Me çdo kusht tentoj që për hir stabilitetit të vendit, lëshoj rrugë, lëshoj pe Cilat dhe rrugë e pro lutem veç ta përfundoj. Si i ka kodi ka Veç ta përfundoj mandej. Po jo, më po çfarë rrugë është je Asnjëherë nuk ndërpreva për 5 minuta sa fole. Po ki drejt me ndërprej lutem. Jo, vetëm prezantimin. Nëse doni bojmë edhe kështu. Po nëse doni bojmë edhe kështu. Prezantimin fillestar ta përfundoj secili, pastaj do të hapim. Jo, më debat i hapur kjo. Kjo është i syve, kjo është si të kishte të bëjmë. Një vjersh, një vjersh që është faktikisht i pjekur i zotit Kurti, që ju ka stimulu ta thoni këtë vjersh në çdo debat. Çfarë vjersh jo, kjo? Jo, t'i thuni popullit ju që ne jena kemi desh kështu, realisht e ki pas fuqinë e votës, je koni i pari në pushtet. Kemi shembull shumë konkret. Është qeveria e parë që e ka bërë. Kemi parë, kemi pa, shiko, ne kemi pa, ne kemi pa edhe ish presidentin Rugova. Gjithë qytetarët e kanë pa dhe po e shohin. Janë të gjithë bashkë kundër lëvizjes Vetëvendosje. Arsyet janë të shumta. Të lutem tash ki pak durim. Vetë ta përfundojmë fillim, pastaj do të hap, do të hap, do të do të hap. Nuk ka oksigjen me përfundu. Serioze nëse janë këtu, nuk është serioze nëse ja marrëm minutazhin po, normalisht, normalisht që sikleti i disa individëve. Ta përfundojmë do të thosh. Nuk muna me lënë me përfundu se është të goshit se Toma nuk është këtë panel, është për shkak të seancës.